Mirëmëngjes së së bashku në transmetim të drejtë për drejtë. Jemi tani në hapësirën e të ftuarit të ditës. Do të flasim për një hetim të ri që me sa duket është çelur për Zotin Ilir Beqaj, në fakt që prej mesditës djeshme me urdhër të SPAK, BKH dhe policia janë duke ushtruar kontrole në ambientet e farmacisë Delta Pharma, po edhe në disa farmaci të tjera, kryesisht në Tiranë, dhe ky kontroll vjen pas një hetimi të ri penal, siç u thash, pas indicieve që SPAK ka marrë dhe që dyshon se në kohën kur Ilir Beqaj ka qenë ministër i shëndetësisë, ka lidhur kontrata klienteliste me këtë farmaci, po edhe me të tjera që ndoshta janë të lidhura zinxhir me njëra tjetrën. Me mua në studio është kolegja Klodiana Lala, e cila na ka njohur patjetër me këtë lajm të fundit dhe po e ndjek nga afër çështjen. Përshëndetje Klodi, mirë se vjen në studio. Cilat janë këto indicie që ka SPAK? Në fakt, ditën e djeshme është mësuar që kishte një hetim nga prokuroria posaçme, një hetim të ri, duhet thënë, për ish-ministrin e shëndetësisë zotin Ilir Beqaj. Ne kemi patur si gazetar një takim informal me drejtuesin e prokurorisë posaçme, edhe për shkak se ishte fund vit dhe gjatë takimit kemi patur mundësinë të shkëmbejmë pyetje përgjigje sa u përket çështjeve më të rëndësishme që kanë të bëjnë me njerëzit e politikës, sepse fokusi tashmë është tek njerëzit e politikës, të cilët po hetohen nga ana e prokurorisë posaçme. Duke qenë se zoti Beqaj në një farë mënyrë konsiderohej i mbietuar i madh i SPAK për faktin se tek koncesioni korruptiv se është deklaruar të paktën deri tani që është korruptiv i sterilizimit, nuk rezultonte të kishte një masë arresti, por vetëm një masë ndaluese pas një insistimi të gjykatës. Ju e dini që fillimisht SPAK nuk e dërgoi për masë arresti apo për masë ndaluese zotin Beqaj. U desh që gjykata e posaçme ta kthente pas, pra ta orientonte prokurorinë të vijonte hetimet dhe tashmë Ilir Beqaj është në ndyshime, duke u hetuar në ndyshimet për shpërdorjen e detyre për çështjen e sterilizimit. Më pas u hap edhe një hetim pasuror dhe në këtë kuadër sigurisht që interesi gazetarëve ishte të dinte më shumë për fatin e Ilir Beqajt, çfarë po ndodhte me të, për faktin që është përfolur shumë shpesh për dyshime për lidhje me afera të shumta korruptive. Një moment drejtuesi i prokurorisë posaçme na tha që për vitin 2023, ndryshe nga gjitha vitet e mëparshme, prokuroria posaçme kishte çelur 68 hetime kryesisht. Çfarë do thot hetime kryesisht? Hetime që kishte hapur vetë prokuroria e posaçme mbi bazën e të dhënave të marra nga media, nga individ të ndryshëm, për Ilir Beqaj, në tërësi, okay. Por ky numër në raport me vitet e tjera ishte numri më i lartë që prokuroria kishte bërë veprime proaktive. Dhe çfarë kishte ndodhur? Njëri nga këto hetime ishte pikërisht për rolin e ish ministrit të shëndetësisë zotit Ilir Beqaj. Duhet të theksoj paraprakisht dhe më pas do dal fikse pyetja juaj. Ndaj zotit Beqaj ka hetime të hapura të mëparshme. Është hetimi për koncesionin e sterilizimit, ku ai ka një mas ndalim për të dalë jashtë vendit dhe detyrim për paraqitje në ndyshimet për shpërdorim detyre. Në momentin që u mor kjo mas, zoti Beqaj nuk e ankimoi atë dhe ditën e sotme, pra vetëm pak më vonë në orën 15:30 duhet të paraqitet përpara prokurorisë posaçme. Ne do shkojmë, unë do jem pak më vonë në SPAK për ta pyetur nga afër dhe për të marrë më shumë informacion nga zoti Beqaj në lidhje me këtë hetim të ri. Ka një hetim tjetër që ka të bëjë me koncesionin e check-up-it dhe hetimi pasuror. Ky hetim i ri ka dy drejtime. Drejtimi kryesor ka të bëjë me rolin apo aktivitetin e Ilir Beqajt si ministër shëndetësie, i cili dyshohet në disa drejtime. Së pari, që ka lidhur kontrata klienteliste, ka favorizuar për mes specifikimeve tek tenderat kompaninë farmaceutike Delta Pharma, dhe më pas rezulton që bashortja e ti ka patur biznes të përbashkët me pronarin e Delta Pharma. Ka qenë aksionere. Ka qenë aksionere. Dhe ka hequr dorë në 2022-shin kohë fikse ku nisi hetimi për çështjen e sterilizimit. Me sa duket si një tentativë ose janë trembur nga hetimet, nuk di ta them. Ose çështjet ndërlidhen bashkë. Ose ndërlidhen me njëra tjetrën. Çfarë thuhet në lidhje me këtë drejtim? Atë rezulton që kompania në kuadër të këtij hetimi, që është duke kryer prokuroria e posaçme dhe do jap më pas detaje se çfarë ka ndodhur, rezulton dhe del në sken bashortja e ish-ministrit Adriana Beqaj, e cila rezulton që ka qenë aksionere në një biznes të lidhur në mënyrë të drejtë për drejtë me kompaninë farmaceutike Delta Pharm. Konkretisht, Adriana Beqaj ka rezultuar, pra rezulton se ka patur 50% të aksioneve të kompanisë Albanian Food and Hospitality, ku në vitin 2019 dhe konkretisht si pas të dhënave që ne kemi dhe prandaj po i lexoj që t'jem korrekte dhe e sakt, në 26 shkurt 2019, i ka dhuruar 35% të kuotave të kompanisë shtetasit Arti Malaj, po ashtu 24 shkurt 2020, pra që përkon fiks me kohën kur është nisur
Pra pa shumë pun javësh kur është nisur hetimi për sterilizimin, që ishte hetimi i parë që u mor në duar nga SPAK, Adriana Beçaj i shet 15% aksioneve po Arti Malaj. Çfarë ndodh? Këto aksione Arti Malaj ja shet në 12 gusht 2021 shtetasit Eduard Curaj. Një sekond, me sa aksione ka qenë Adriana Beçaj? 50%, 35 i ka dhuruar, 50% i ka shitur. 50 me 50, pra. 50 me 50. Dhe çfarë ndodh? Nga Arti Malaj, pra nga një person ndërmjetës, kaloi nga gruaja e Beçajt tek Eduard Curaj. Pyetja shtrohet kush është Eduard Curaj, se këtu fillon edhe hetimi dhe dyshimi i parë i SPAK, se janë dy degëzime të hetimit dhe unë do ta sqaroj më pas cili është degëzimi i dytë. Eduard Curaj është aksioner në masën 100% i kompanisë farmaceutike Delta Farm. Fillimisht kjo kompani është zotruar nga Curaj dhe Dorian Sadiku, pra një tjetër aksioner, janë marrë aksionet në duar në masën 100% nga Curaj, i cili rezulton të jetë sigurisht aksioner edhe të kompania ku ishte gruaja Beçaj, edhe administrator masën 100% aksioner i kompanisë Delta Pharma, dhe çfarë ka ndodhur më pas? Kur gjykata e posaçme, se kjo është shumë interesante, orientoi prokurorinë, e cila ju thash po bënte çmos një grup brenda prokurorisë posaçme për ta shpëtuar Ilir Beçën, e orientoi të hetonte rolin e zotit Beçaj në koncesionin e sterilizimit. Dhe nga ana tjetër të hetonte pasurinë e zotit Beçaj, çfarë ndodh? Rezulton, nuk e di nëse do të konfirmohet kjo nga prokuroria, rezulton që 24 shkur 2023 Eduard Curaj i shet kompani, pra aksionet e kompanisë Delta Pharma, ja shet Delta Holding SHPK, e cila është në administrim të një shtetase nga Polonia. Por me kushtin, pra kjo shitje të bëhet me kushtin, që palë, pra bien dakord, Curaj dhe shtetase polake, që Eduard Curaj do të vazhdojnë të ishte administrator i Delta Farmës. Kjo është pjesa e parë. Tani, çfarë po heton SPAK? Dhe pse kam syrë në zyrat e kësaj kompanije farmaceutike, të disa farmacive në banesat e administratorve apo drejtuesve të saj? Disa farmacive, kujt farmacive? Ditnat. Disa prej farmacive Ditnat. Duhet kemi parasysh një gjë, Ola. Unë jam duke i parë me shumë kujdes, bëhet fjalë për një material shumë voluminos. Është një dosje e cila është të mbajtur në sekret të plot dhe ka qenë kretë rastësi që ne kemi rënë në dijeni të këtij hetimi. Çfarë ka ndodhur? Dje policia, unë kam qenë prezente, kam raportuar nga ambientet e jashtme të Delta Farm. Së pari duhet saksoj dhe diçka tjetër. Ish ministri i Shëndetësisë dyshoi që ka lidhur kontrata klienteliste. Pra ndërkohë që e shoqja kishte aksione të përbashkëta me njerëz të lidhur me kompaninë farmaceutike, ai ka lidhur kontrata në kohën kur ishte ministri i Shëndetësisë. Pjesa e dytë ka të bëjë pikërisht me këtë kompani, pra Delta Pharma.